Дай, дай, сейчас меня. Ай, так, так. Chebre, che. Nadie to nimo da te, nadie zamra tu noi. Taman hina tre, sai chi sma nole. Nadie. Na io tekst. Che sa li ta buona ni la. Che che ta buona ni la. Che ma mle o mami, vich po ta sti climen per fumi. Per fumi. Ste mon ze kor. Jen, spia ma shalan ze bol. Per reumen, se me kan jem kon ne martu me, je reumen po per gjithka ka hin kitrop. Se me kon je kon martu ne para me. E ti ama gar, ama gar, se me mor si sërçi. Hai, chaco, chaco capiel. Se capiel te estás a ti perto mais as fun. Capiel, lhe para os diz. Chabone. Hã? Já que bom. Chic, binech. Mas nada deixa te mexer chega. Acaba para mim essa com laz, mas. Mas ali, queix, tu menu. Que que? Ela te menu, né? Menei fichirei analisei. Chico analisa bana. E doutora Sofia. Queix tu analisou. Mare, mare sale. Si po vjen, po vjen, me kojtë. Ja nisi me kojtë, ja. Anisa, si Anisa po, po thash po vjen, po se lo me ordë. Po vjen me kojtë, po vjen. Më shkoj, më shkoj, më shkoj, më shkoj. Mi kriter e këna posë që ty, po, loma që ty, një rogë i ujtë, që ka që kone po gërë? A rogë a jem, ma. Që shdojnë me qatë fukar alak, 25 kila bjel, së më shemi morë ma shumë me qatë rogë. Dilita që i të në shishtë të e këtë këna posa dhe. Një kjesë e kofe. Kofe. Po, shi qira të vishin 15 kura. Me kura, shi. Me kura. Po, edhe në qatë fukar alak, sa mësafire, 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 mësafire. Vlejshin e vlejshin e vlejshin e vlejshin. Mësafir, ma dheqa të mo. Lje që vishin për për drek e për dak. Që që për dhe bujshin. Lje që bujshin, na për të bosh pia stacion, hadel. Hishin e dilqin e hishin e dilqin e hishin e dilqin e që e haqa. Atash, atash, freshideri plët, me për të kalle, me banone, me djathe, me ulli. Kajt kaleca e. Për kaleca, gjithka, frizi mo anina i mishe, type vjekosh. Që të për dhe? Se shko mërë të mi e ki? E ke kam për për mja, për për mëmë, që të për thëmë për mëmë? Ani shko të naja privat, pro, ma si për dëmë atë. Oj qyqe, nuk për thëmë për nuk jem për për mëmë, që të për mëmë, kush me najtë, as kuna nuk janin, fash për mire, kena të natë mirat e me shërbjit e kanë qysh duhet e këtë në herët këna pas, ta është për i përëm, zvje kush. Oj, Shafi, ka dal, a di shkan pyti, Shafi? Pytja është gjelozia! Rebe, qakolin e gjelozia, tere tash, qakolin e gjelozia, më spohë! Kua që t'lokin, gjelozia në pytje! Pse gjelozia? Këtë në herë jenë ordhë, për me t'pokne, keq, jenë knoqë, të t'po keq! E tash këtë vinë, këtë ashojnë televizojnë e malë, o zemra i lemë për i noti! Ani këtë ashojnë dherë këtë farë tavëline, ori, o tranujnë, i noti, plas i noti! Ani më t'ipo këta ka uqa, bëtha i lemë për mullë, ta pës mundët mullë! Se i gjelozia, i noti, e fkatrës, e fdojës! Sali me e gjulije! E, na i mbrojës, Salam! Otin, i mbrave, Sali! Pa ti ma hi e kështu se që tre mujtë me nupë se mërë e zë! A se mirë lë që fjollën, a dhe se fjollë është qëpër! Kja ja poglën! Pa si poglën a jë, pa? E u me nëjë shafi që rejë shaj thira mujtë atë mësë këmë fëllë e sa ju! E mërë e zë të më të poshin për qëta sa mirë këtë përman zotin mu që në kom? Unë të poshin për qëta! Kur më thoshin, zëti i vrofë, që këm të halu me durët mi e këm posë ma të rasha që, që përka dërësuet durët, të të haluet, të të haluet, të të haluet, të poshin për qita, kur i ora biloli e mirë më thoshin, edhe që pëtëm, që pëtëm, prej, sëtit me full anglisht për minati. Qysh, përse di më e gjumë në anglisht, da? Kune mëve që se din, e ditë se ditë, falje ti. A ti shka se fi? Falj. Petërshojmë një muzik anglisht e pekollëm thuen, për minati. Yeah.